plan për normalizimin e marrëdhënieve është një hap pozitiv që duhet të qëndërzohet në njohjen reciproke ndërmjet dy shteteve. Vlerësoj maksimalisht angazhimin dhe përkushtimin e NATO-s në rajon dhe misionin e KFOR si një histori suksesi. KFOR është garantues i paqes dhe i sigurisë në Kosovë dhe rajon. Ne jemi duke kaluar kohë sfidash të mëdha, të cilat kërkojnë vendime të guximshme dhe të drejta. Në këtë kontekst, është në bindjen time se është më së justifikueshme për të konsideruar antarësimin e Republikës Kosovës në aleancën euroatlantike. Shqipëria vlerëson shqetësuese kërcënimin që vjen nga Irani. Në korrikt e shtator të vitit kaluar, ne u përballëm me një sulm të rënd kibernetik të ndërmarrë dhe të sponsorizuar nga struktura shtetërore të Republikës Islamike të Iranit. Shqipëria në bashkëpunim të ngushtë me partnerët strategjik dhe NATO-n arriti të ndërpresë dhe të rikuperohet nga ky sulm, si dhe ka ndërprerë marrëdhëniet diplomatike me Republikën Islamike të Iranit. Qeveria shqiptare ka një plan ambicios për forcimin e kapaciteteve digjitale dhe mbrojtëse kibernetike. Bashkëpunimi me NATO-n në këtë drejtim vlerësohet maksimalisht. Si vend antar i NATO-s dhe vend kandidat për në Bashkimin Evropian, Shqipëria përshëndet në shkrimin e deklaratës së përbashkët NATO-MBN, duke vlerësuar rolin e partneritetit strategjik të Bashkimit Evropian në mbrojtje të vlerave euroatlantike. Shqipëria do vijojë të përmbushë të gjitha detyrimet në kuadër të mbrojtjes kolektive. Angazhimi dhe kontributet e Shqipërisë në NATO do vijojnë të rriten. Aktualisht jemi prezent në misionin KFOR në Latvi dhe Bullgari, në kuadër të prezencës së përparuar. Shqipëria ka arritur buxhetin e mbrojtjes në 1.86% të produktit të brendshëm bruto. Parashikojmë që vitin e ardhshëm të arrijë në nivelin 2%. Ndërkohë, Shqipëria do vijojë me modernizimin e forcave të armatosura dhe pajisjen me kapacitete të reja luftimi, mbështetjes me luftim dhe kapacitete logjistike. Diskutova me sekretarin e përgjithshëm lidhur me ecurinë e punimeve në bazën ajrore taktike të Kuçovës, të cilat po ecin sipas programit të miratuar. Qeveria shqiptare ka shprehur ambicien, ka paraqitur projektin dhe mirëpret një prezencë detare të NATO-s në portin e ri në Porto Romane. Ky port bazë detare siguron prezencë detare për aleancën në rajonin Adriatik dhe Jonan, gjithashtu edhe akses në akset kryesore të korridorit 8. Kjo ndihmon në rritjen e shpejtësisë dhe lëvizshmërisë së aleancës në krahun lindor dhe në Ballkanin Perëndimor. I nderuar zoti sekretari i përgjithshëm, me lejoni edhe një herë t'ju falenderoj për diskutimin e hapur dhe të rëndësishëm që kishim sot. Jam besim plot se samiti i Vilniusit do të jetë një tjetër sukses dhe do të materializojë vendimet e mëdha të samitit të Madridit. Ju faleminderit.